Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri inspektoi investimet e kryera në shoqërinë e kontrollit ajror Alp Control. Ministri tha se përveç përmirësimeve infrastrukturore, Alp Control do të përgatisë stafin dhe teknologjinë e duhur në përmirësimin e shërbimeve. Këto investime janë për rritjen e cilësisë së shërbimit dhe për sigurinë e fluturimit në Shqipëri. Është një progres i jashtëzakonshëm. Më vjen mirë që dëgjoj që Alp Controlli shqiptar është në avangard në rajon, në paralel me zhvillimet infrastrukturore, do të përgatis edhe stafin dhe teknologjinë e dur dhe trajnimet e dur, pra do tjetë kapacitetet e nevojshme në gjendje që në momentin që Shqipëria të ketë mundësi të ketë infrastrukturë shtesë aeroportuale, Alp Control TV me shërbimet e saj. Gjatë fazës investimeve është aktivizuar sistemi menaxhimit në distancë të sipërfaqes që përfshin instalimin e sistemit video ultra HD, i cili në mungesë të pamjes vizuale me sy të lirë ofron pamje në kohë reale të lëvizjeve në zonën e manovrimit. Mundësinë e kontrollit të trafikut në ulje ngritjes si dhe në rastet e pazakonta. Gjatë vitit 2017 është realizuar finalizimi i procesit për upgrade Tirana Tower.